Kjo është banesa nëse mund të quhet e tillë ku banon 61 vjeçara Sema Shegaj në fshatin Melgusht të bashkisë Vaujdes. E moshuara jeton në një banesë të rënuar së bashku me djalin e saj, ndërsa bashkëshorti ka vdekur vite më parë. Djali ndonse me probleme përpiqet të punojë, por të ardhurat nuk dalin as për të ushqyer, ndërsa ilaçet detyrohet t'i blej duke marrë borx. Ilaçet ju ndihmon dikush për t'i blerë apo? Jo, jo, mëna. I kam marrë borx dikujt për me blej hapat për zënë. Një shoqat bamirë se filloi të ndërtonte një banesë për 61 vjeçaren, por nuk mundon dot ta përfundonin. Ndërsa banesa ku janë të detyruar të qëndrojnë, fut brenda si erën, ashtu edhe shiun. Shpia është ftoft, që atimet, kjo këtu? Po si se hejnë era që rebirat, ashtë i pasa batume. A shumë e ftoft. Dhe apo vashë përrejtin, që jashtë ne ka falë si mjetë dëdru, një kujshi, se së këtan pas mundësi me blesë. Se djali i thej dorën, unë e ligë në për spitale. Me shpresën se dikush do të dëgjojë dramën e saj, 61 vjeçara do të vijojë sa të ketë mundësi të sigurojë mbijetesën së bashku me djalin, ndërsa groja e motit e qetëson disi pasi të paktën nuk do të kenë ftohtë. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Saleh. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.